Çështje le të themi kulture të bërit biznes në Shqipëri. Po. Çështje rregullash, rregullash, procedura është e brendshme, zbatimi i ligjit, kontrolli i ligjit, kontrolli i shtetit, kontrolli i ligjit që ata që spaguan rregullisht rrogat është penale. Ti nuk ke të drejtë ti mohosh pagën punojësit me të cilin ai paguan kredin, ushqehet, shkollën e fëmijës. Sa funksionon? Sepse ne dim që veçanërisht në periudha krize, tani nuk ka pasur praktika të tilla. E bizneseve janë të detyruar se askush nuk do të mbajë pagën. Vetëm ikja kjo që thatë ju, që lëvizin ke punë nga punëdhënësi më i keq te punëdhënësi më i mirë, ka detyruar në një farë mënyrë një pjesë të punëdhënësve të këtij lloji, se asnjëherë nuk janë të gjithë, që të rishikojnë pagën dhe në një farë mënyrë të ndryshojnë pagën. Po prap ka akoma shumë për të. Po Migela, është edhe faj le të themi ndërgjegjësimi i ulët ose një urit e ulta lidhur me të drejtat e tyre dhe të punonjësve, jo vetëm në rastin e biznesit. Janë disa pjesë. Shkojnë të gjitha të gërshetuara. Në zona të caktuara, në zona të caktuara, për shembull, unë për 2 vite kam punuar në zonën e Lezhës dhe e kam shkelur vet çdo njësi aty dhe çdo fshat. Po, kishte mungesë informimi dhe kemi bërë të gjithë së bashku, kur i kemi informuar të gjithë, gjëja ka funksionuar. Pra, bashkarisht privati në bashkëpunim me shtetin. Mendoj që mungon një çik edhe dëshira e mirë. E para mungon dëshira e mirë e të dyja palëve, pra agjenci vendore të punësimit, kompani private. Ka një kulturë të ulët në komunitet në lidhje me, ne e kemi si shoqëri në lidhje me ligjin këtë lloj raporti. Pra, nuk kemi informacionin e duhur. Në momentin që jepet informacioni dhe jetë transparent për këtë pjesë, pa tjetër që gjërat ndryshojnë. E njëta gjë funksionon dhe me universitetet. Shumë këmëngullje, për shembull, duhet bërë, unë pata mundësin kote fundit të fakulteti ekonomik, me ata që studionin për menaxhim të burimeve njerëzore, pra e kishin në temën e tyre. Shumë prej tyre nuk dinin akoma detajet për pjesën e procesit të intervistimit, bërjes së një CV-e, çfarë eliminonte një që ishin gjëra bazike. Kto nuk janë pjesë e kurrikulës, to janë pjesë aty. Duhet i di, minimalisht që ju mund të investoni karrierës. Atë minimalisht si shkruhet një CV, duhet ta dish. Është ekziston dhe bëhen klasa dhe kurse. Ka shumë mangësi në këtë drejtim. Por e shohim nga CV-t që na vjen. Është mungesa kulturës, se teorikisht njohurinë e marrin. Nuk